atë gjë që se ti më je pua. Historinë nuk e di unë ta jap ty sot. Ore, historinë, po të dhe, historinë, shikoj greket ta ma. Po një rasë o janë. Turku e Egjiptianë. Po Turqë, Turqi, Greqi, tërë Balkani mjeshtë, iqë slavët, që janë të ardhur në Balkan. Në tja që di, karo. Unë nga Malë. Nga jë? Nga Malë. Nga Malë. Nga Malë, me dhimë. Po qobanë atërë. Qobanë, me dhimë. Juve shikoni, shkoni andi nga Moldavia, që andi nga Moldavia i kini rejnjët juve. Nga Moldavia. Inshallah. Amin, këtë dhe i mama, babati. Në një kurë në Moldavia. Babata, qënë kjo dashi qërë. Ure, në të dhe i dhimë, e bejasho. Mirë. Se vlaja me Moldavin janë që kom shi. Se ti e po firin, në geografinë. Po që ardi ti loqe? Po, zi është ti. Po të shplit atere me mua kur shdi. Po që do dhe po stilë, po ti të me jeli. Shko mëso, karo pasaj. Mëso dy gjera pasaj, e dhe po me mua, tope. Po që dhe po së me greke. Po ti në nëte i gjashë. Po të lavos për greke të lojtë të janë. Pre me toni ushtarë në gozirë. Ushtarë greka e për qini. Po të qite, po kalash me kisha të kogzirë. Po të shkalash, disa kalash i jetarë, jo të qinë këmari. Sa të rejë ushtarë të peskishë. Ke pastruar anete ushtarëve ti sa ke përmek. Bajnë. Ti di shumë ishtë. Ke pastruar anete ushtarëve ti lojtë sa ke përmek. Po ajde. Skalu në parë mo. Ku të vete? Këtë të pyësim? Ja të marë edhe shokëtimë, shokëtimë që ke veru shtrimë. Dhe më të pyësim në një brata oficere që ke pasur tita. Komandatin në më transferove në frashën për medit. E shpun me ngritje në frashën oficere. Aty në vrashër, edhe me parashytët të edhi në vitemë. Dite natë. Dite natë. Pa ti mëra palu, kemi. Palu, aty në vrashër, apo s'ka...